Presidente e Gjergji Salome Zurabishvili ka vendosur vetën ndaj projekt ligji që vënë në shënjestër mediat dhe organizatat jo qeveritare, të cilat financohen nga qeveritë e huaja. Presidenti a tha të shtunën se ligji bie ndesh me kushtetutën dhe me të gjitha standardet europiane, dhe shtoi se duhet të shfuqizohet, çfarë nxjerr në pa, dallimet e saj me partinë në pushtet ëndra gjeorgjane. Kjo parti ka një shumicë të mjaftueshme për të rrëzuar veton e presidentes, dhe pritet gjerësisht që ta bëjë këtë lëvizje gjatë ditëve të ardhshme. Qeveria gjeorgjane këmbgul se ligji është në mbështetje të transparencës dhe synon të frenojë atë që e quan ndikim të huaj dhe të dëmshëm. Prej disa javësh banorët e Gjeorgjisë kanë protestuar pasi mendojnë se një ligj i tillë vënë në rrezik rrugën e shtetit drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Protestuesit u përleshën me policinë, e cila ka përdorur gaz lëcilës dhe pompa me ujë me presion të lartë për të shpërndarë ata. Ligji do t'u kërkonte mediave dhe organizatave jo qeveritare që të regjistrohen si përmbushës të interesave të një fuqie të huaj, nëse marrin më shumë se 20% të fondeve nga jashtë. Kritikët e projekt ligjit të miratuar nga parlamenti të martën, ku pati edhe përplasje mes ligjvënësve, thonë se ka shumë gjashmëri me ligjet e përdorura nga Kremlini për të shuar zërat e kundërshtarve, dhe se do të pengojë aspiratat europiane të Gjeorgjisë.